Shëndetuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Grupi parlamentar i Partisë Katalonase Janc ka paraqitur një nismë për t'i propozuar qeverisë spanjolle njohjen e Kosovës si shtet sovran. Kjo nismë, e cila pritet të debatohet dhe votohet sot në parlament, argumenton se Kosova është një shtet ligjor dhe demokratik me 1.7 milion banor i njohur nga mbi 100 vende, përfshirë 22 anëtar të BE-s. Si pas se Europa Press.es, për mes kësaj nisme, Janc kujton vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë nga viti 2010, që shpallja pavarësisë e Kosovës nuk shkel të drejtën ndërkombëtare. Janc thekson se është e papranueshme që Spanja ndjek të njëjtën strategji si Rusia, Kina dhe Bielorusia me mosnjohjen e Kosovës. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, po vazhdon procesi gjyqësor ndaj krerëve të UÇK-s Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Kresniqit dhe Recep Selimit. Në Hagë edhe sot po e vazhdon dëshmin Kurtesh Fondaj, i cili thanë se nuk ishte pjesë e forcave të armatosura të Republikës së Kosovës. Periudhën tetor-nëndor ka pasë iniciativa edhe kogja shumë përpjekje që këto dy subjekte ushtarake të unifikohen në një. Dhe në gjatë fazës muajit nëntor është arrit një marveshje ushtarake për unifikim të ushtrisë. Formacion përsa i përket muë, unë si pjestar i Farkut nuk kam qenë kur. Unë kam qenë pjestari ushtrisë shlimtarët Kosovës. Po edhe dje gjatë intervistave e përmena që ushtria shlimtarëse Farku, respektivisht forcat armatosra të Republikës Kosovës, në teritorin e Kosovës kanë vepruar si njësi e UÇK-s. Pra ata kanë pas edhe amblemen, edhe i kanë raportuar shtabit përgjithshëm në nivel Kosovës. Komisioni për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes ka miratuar, më falni, projekt rezolutën e lidhur me raportin e punës Agjencisë për Informim dhe Privatësi për vitin 2022, si dhe ka votuar raportin me rekomandime për projekt ligjin për Këshillin e Sigurisë së Kosovës. Kryetari i Komisionit Beg Berisha tha se raporti i punës Agjencisë për Informim dhe Privatësi do të dërgohet në seancë plenare për shqyrtim. Ndërsa sa i takon projekt ligjit për Këshillin e Sigurisë së Kosovës, deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Anton Çuni shprehu shqetësimin për kushtet e punës së personelit të Këshillit të Sigurisë. Si komisioni kemi shqyrtuar këtë raport, por për procedim është pritur edhe rekomandimet e komisionit për buxhet dhe komisionit për mbikëqyrjen e financave publike. Edhe tani janë përcaktuar kushtet për votimin e projektit të rezolutës. Tekstin e rezolutës besoj e keni parë dhe nëse jeni dakord votojmë për miratimin dhe dëgjimin e saj në seancë plenare. Momentet e mia nuk kanë bërë me projekt ligji, por kanë bërë me kushtet e punës për Këshillin e Sigurisë së Kosovës. Për gjithë ata që kanë pasë mundësi me i vizitu ambientit e punës, keni mujtë me konstatu se personeli i Këshillit punojnë në një ambient me kushte shumë të limitore. Do të tjenë në një ambient të mbyllur, pa erosje, pa ndryqenë të mirë, natyror, e tjera tjera. Nuk e di pse është zhvillu ideja se personeli i kësaj organizate do duhej me punu dhe me zhvillu aktivitetet në një ambient i cili është i parapar për situatat e jashtëzakonshme. Do thotë, detyrat e rëndonta që ato i kryjnë si me qenë me situatat e jashtëzakonshme. Partia Demokratike e Kosovës se ka kritikuar qeverinë për politizim dhe shkatrim të administratës publike. Koordinatori për drejtsinë në PDK, Përparim Gruda, në një konferencë me gazetarë, tha se ekzekutivi po shkel kushtetutën me ligjin për zyrtarët publik dhe ata për Këshillin Prokurorial të Kosovës. Ai tha se nëse këto dy ligje kalojnë në kuvend, PDK do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese.
Imagjinojeni, duan të bëjnë një rregullim ligjor që mundson njerëzve të caktuar në administratë të mbajnë pozitën e ushtruesit të tyre për 2 vite rresht. Dhe kjo qeveri në anën tjetër ju shihni që ka emëruar përdit e përdit ushtrues detyrës, një qeveri e ushtruesve detyrës. Kjo është e papranueshme sepse kjo e vë administratën publike të shtetit në shërbim të interesave të ngushta të njerëzve. Prandaj unë sot dua të bëj ftesë qeverisë së Kosovës në emër të Partisë Demokratike të Kosovës që të ndalë veprimet jo kushtetuese, shkelet e kushtetutës, shkelen e aktgjykimeve të gjykatës kushtetuese sepse kjo është një situatë e paprecedent. Kur një qeveri jo vetëm që shkel kushtetutën, por edhe mbasi shkelja konfirmohet nga gjykata kushtetuese, ajo e përsërit shkeljen e njëjtë. Kjo është një situatë e paprecedent e mungesës së realitetit, së besnikërisë ndaj rendit kushtetues të vendit të cilin kjo qeveri e qeverisë për më shumë se 30. Pa i bëj ftesë të ndalin këto veprime dhe po ashtu i njoftojmë gjithë opinionin publik se në qoftë se këto dy ligje në versionin siç janë, kalojnë në kuvendin e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës, si që ka bërë dhe herave tjera, do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese me kërkesën për vlerësimin e kushtetueshmërisë së këtyre ligjeve. Transparenca dhe llogaridhënia janë parimet themelore të qeverisë së lëvizjes vendosje, kështu ka deklaruar kryetari i kuvendit Glauk Konjufca, i cili po merr pjesë në konferencën ndërkombëtare të rinisë për vendosje. Transparenca dhe llogaridhënia janë parimet themelore të qeverisës sonë, për cilat jemi përkushtuar të zbatojmë në çdo aspekt të punës sonë të përditshme. Të gjitha këto masa janë pjesë të pikjeve tona për të sjellë vizionin tonë social-demokratik dhe për të bërë të qëndrueshëm atë brenda Republikës sonë. Por rruga jonë nuk përfundon këto. Ne jemi të vendosur të vazhdojmë punën për një shoqëri ku drejtësia, barazia dhe solidariteti janë vërtet vlera afatgjate. Ne besojmë që së bashku mund të ndërtojmë të ardhmen më të ndritur për çdo qytetar të Kosovës, ashtu si që ju përpiqeni edhe në shtetet tuaja, edhe në shoqëri trengaveni, përpiqeni për të njëjtin qëllim. Dhe kjo na bashkon. Policia Kosovës e ka arrestuar një serb në Zveçan, pasi kur ishte ndaluar nga njësiti policor, ishte prezentuar rrejshëm si doganier. Në raportin 24 orësh thuhet se i dyshuari kishte refuzuar t'ia jepte dokumentet personale policisë dhe t'i bëhej testi i alkoolit. Ai është dërguar në mbajtje e rasti është iniciuar si prezantim i rrem si person zyrtar, thuhet në njoftim. Instituti Albanologjik ka mbajtur mbledhje për kujtimore për albanologun Endjer Mehmet Rukiqi. Aty u tha se Rukiqi ka dhënë kontribut të madh në pajtimin e gjaqeve, ndërsa vdekja e tij u cilësua si boshllëk i madh për institutin. Drejtori i Institutit Albanologjik Lulzim Lajçi tha se Rukiqi ka lënë shenjë në historinë e shqiptarëve, teksa e quajti edhe nxënës të dalluar të Anton Qetës. Ndërsa sekretari i bibliotekës kombëtare Izet Abdyli, tanë se Rukiqi do të kujtohet për herë si njeri human, i dashur dhe adhetar. Berat Rukiqi, nipi i Mehmetit, ka thënë se gjyshi i tij përjetësisht do të mbetet i gjallë për Kosovën. Ai theksoi se kontributi i gjyshit të tij ndikoi në pajtimin e gjaqeve në pasurimin e veprave letrare për shqiptarët. Themeluesi i Wikileaks, Julian Assange, është larguar nga mbretëria e bashkuar pasi u pajtua për një marveshje me Shëban se do të pranoj fajsin për një akuzë. Një odiseje ligjore 14 vjeçare britanike dhe do të lejoj kthimin e tij në shtëpi në Australi. Assange, 52 vjeç, ka pranuar të deklarohet fajtor për një akuzë të vetme penale për komplot, që kështë marrë dhe zbuluar dokumente të klasifikuara të mbrojtjes kombëtare të SBA-ve si pas dosjeve në gjykatën e qarkut të Shteteve të Bashkuara për ishujt e Marianës Veriore. Marveshja shënon fundin e një sage ligjore që detyroi Assange të kaloj më shumë se 5 vjet në një burg britanik të sigurisë lartë dhe 7 të tjera i mbyllur në ambasadën e Ekuadorit në Londër, ndërsa luftoi akuzat për krime seksuale në Suedi dhe luftoi ekstradimin në SBA, ku përballme 18 kallëzime penale.
Assange, me origjinë australiane, u largua nga burgu i sigurisë maksimale në Belmarsh, të hënën përpara se të lirohej nga gjykata e lartë e Londrës dhe më vonë hypi në një fluturim pasdite, njofton WikiLeaks në një deklaratë të postuar në platformën X. Unë jam thjesht e gëzuar, ka thënë gruaja e tij Stella Assange për radion BBC duke folur nga Australia. Ai do të jetë një njeri i lirë pasi marrveshja të jetë nënshkruar nga gjyqtari dhe kjo do të ndodhë nesër. Qeveria australiane, e udhëhequr nga kryeministri Anthony Albanese, ka bërë presion ndaj presidentit Joe Biden për lirimin e Assange, por nuk pranoi të komentojë mbi procedurat ligjore, pasi ato ishin në proces i sipër. Nuk ka asgjë për të fituar nga burgimi i tij i vazhdueshëm dhe ne duam që ai të sillet në shtëpinë në Australi, ka deklaruar kryeministri Albanese në parlamentin e vendit. WikiLeaks u bë e njohur në vitin 2010 pasi publikoi qindra mijëra dokumente të klasifikuara ushtarake amerikane mbi luftrat në Afganistan dhe Irak së bashku me një sër kablogramesh diplomatike. Të nërëvar shikues, ishte kjo të ratë që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacionet më të reja të ditës, do të takohemi në edicionin e orës 15. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirë pafshim. We'll be right back.